Vetëm shpirti im e di se që kam hequr nga torturat e policëve grek. Edhe një kafsh nuk mund të rrihet në atë formë, dhe për më te pra ta më kanë bërë injeksione, aq sa unë nuk mund të martohem më. Unë jam shqiptar dhe më mirë të vdes me dinjitet si burr në Selanik, se sa të vdes si burrec këtu në Shqipëri. Kështu dëshmoj emigranti Flamur Pisli, disa ditë para se të bënte aktin e dëshpëruar të rrëmbimit dhe të vritej. Ai në të vërtetë e kërkonte atë vdekje, sepse policia greke e kishte kthyer mizorisht në një kufom të gjallë. Lajmin për vrasjen më 29 maj në kthesat e Krabës, në dalje të Elbasanit, të rrëmbyesit të autobusit me 8 pasagjerë grek nga Selaniku, se pari edhe atë shëja jonë, që është kthyer në një altorpalan të keq i propagandës greko-serbe. E mjera agjensi lajme shumë gutë që t'jep të opinionit njoftimin se pengmarë si shqiptar nuk ishte gjë tjetër veç një kriminel, i cili u asgjësua nga policia shqiptare. Natyrisht nuk arroj t'jep të emrin e 24 vjeçarit shqiptar dhe informacionin e gënjeshtër se ishte nga Korça. Fabrikimi informacioneve ka qenë një zanat i vjetër i këtij institucioni, i cili anipse ka ndruar disa duar e padron qeverisje, beti ashtu si qishte në kod diktaturës, mashtruesi më i madh i opinionit publik shqiptar. Në shërbim të interesave të shovinistëve tanë të jugut të përpunua dhe ky lajm, në cilë një riu shqiptar që mori penga autobusin grek, u cilësua kriminel, pa u ditur se si e pse ndodhi kjo tragedi. Si e pse e në mërë të kujt ky ri shqiptar në rrezikjete mori peng pasagjerët grek. Madje edhe vrasja në këtë incident të Krabës të njërit prej pengjeve ju vu në kurrizë cilësuarit kriminal, pa pritur të bëhej ekzaminimi i dy kufomave nga specialiste kriminalistikës. Paralelisht me njoftimin e agjentëve të Athinës në ATSH, kryeqyteti i Greqisë, policia, ministritë, propaganda e deri vetë kryeministri Kosta Simitis u hodhën një histeri antishqiptare, dhe në urdhra për dëbime masive të emigrantëve shqiptarë dhe unë gutën ma djetë i kërkonin logari në mënyrë disi kërcënuese autoriteteve shqiptare. Pas tërë kësaj zhurme kemi këtë kuadër me dy pamje. Pamje e parë, një kriminal shqiptar në Selanike në qeveri shqiptare në Tiran, e paf të shmanë kriminalitetin. Pamje e dy, një viktim greke e vrarë në Krab pranë Tiranës dhe një qeveri greke në Athinë cila gjoja viktimizohet prej fqinjve të vetë shqiptarë. Tani pyetja shtrohet si ishte vërteta, dhe kush të fshehur kali grek i Trojës, kush është viktima e kush krimineli, kush është i riu shqiptar dhe pse nuk e vrau policia greke në teritorin e vetë, por ja bëri peshqesh këtë vrasje dyfish të policisë miope shqiptare. A ka lidhje kjo ngjarje me histerinë antishqiptare që frynë shmendurisht në Greki, ku 99% e opinionit të shpro krimeve monstruoze serbe? Kush është pra 24 vjeçari shqiptar që e vuri vetë në rolin e rrëmbyesit dhe përmes rrezikjeve e grackave të policisë greke, ja doli që autobus në Selaniku ta kalonte në Shqipëri, në ngjarjen tragike 28 e 29 maj. Flamur Pisli, i cili u asgjësua nga policia, nuk është kur kusht tjetër veç e emigranti nga patini i matit, punoi si argat në Greki dhe me mundime të mëdha e punë të ndershme fitoi një sasi dramish për familjen e vetë të varfër në fshat. Fati i zi mërgimtari do të përplaste Flamur Pisli në kthetrat e policisë greke. Në policinë e Selanikut, ky emigrant i ri shqiptar ka parë torturat më mizore e më të paimagjinueshme që mund të bëhen mbi njeriu. Ajo çfarë po ndodh sot me kosovarët prej barbarëve serb, ka ndodhur më parë në Selanik të Greqisë me këtë emigrant shqiptar. Ndoshta veç ortodoksisë, këto dy vendet mbarsura me shovinizëm shekullor kanë të përbashkët e gërsinë e shtazërinë ndaj fqinjve të vetë shqiptarë, mjetet e torturës dhe mizorisë mesjetare. Do të shisni se çdo t'i punoj unë ati policit grek që më torturoj, dëshmoj para nënës së vetë me lot në sy, emigranti Flamur Pisli, disa ditë para se të bënte aktin e dëshpëruar të rrëmbimit dhe të vritej. A i në të vërtet e kërkon dhe atë vdekje, si kur se thamë, sepse policia greke e kishte këthyër mizorisht në një kufom të gjallë. A i ka thënë gjithashtu në nësë vetë se në rajonin e policisë kam lënë edhe 1.500.000 drami, punë e dy viteve të qëndrimit tim në Greqi, të cilat mi ka marrë një policë. Në gazetën Shekulli, ku botohet kjo informacion, thuhet se pas torturave mizore të policisë greke të Selanikut, djaloshi shqiptar ishte hedhur në kakavi për të vdekur.
Lamuri kishte qëndruar 2 javë në gjendje të rëndë në Tiranë, te kalla e tij, dhe pasi ishte përmirësuar nga plagët, ishte kthyer në shtëpi. Pas disa ditësh, Flamur pisli me një automatik me 3 krehë raunis për të marrë djersë në hakun e tij në Selani. A e njohu policia greke viktimin e tij të para një viti. Nëpërmjet radios, emigranti Pisli ka komunikuar me policinë greke. Pse nuk zbardhet në publik tërë shiriti me bizedimet në mes të rëmbyesit dhe policisë greke? Pse policia greke pranon të japë pengmarësit të autobusit Selanikut 50 milion drami? Aq sa pengmarësi Flamur Pisli me automatik ndori kërkoi? Pse policia greke nuk bëri as tentativën më të vogël për të vrarë rëmbyesin në territorin e vetë, por e latë kaloi Shqipëri? Ku si për rëmbimin, ashtu edhe për incidentin e mundshëm mund të bëheshin fajtor dy fish shqiptarë. A njoftoi policia greke me hollësi policinë shqiptare mbi identitetin e rëmbyesit dhe motivet për të cilat mbajtin pengjet? A bëri tentativë policia shqiptare të lidhej me Flamur Pislin, të mësonte qëllimin për të cilin ai akoma më tej i mbante pengjet, të përpiqej për një zgjidhje pa viktima? Pa pasur nevojë për të bllokuar me dy maune rrugën në Krab, çfarë bë shkak për vrasjen dy fishe? A nuk mundej qeveria shqiptare të bënte protest me vetë ndaj mizorive greke ndaj emigrantëve shqiptar, të cilët prej vitesh janë në mëshirën e fatit dhe policisë greke? Mas media nga nësa i lau duart si Lady Macbeth, në një murmuritje të përzishme, kjo është ngjarja, ky është protagonisti, ky është krimineli, ky është viktima, po të tjerët. Punë dhënë si t'je shfridzuan deri në palë, policët e Selanikut t'je rrahën për vdekje, t'je vodën djerës në dy vjetve, t'je sterilizuan duke privuar nga drejta natyrore, trashgjimis dhe jetës familjare dhe përplasën gjysmë të vdekur në kakavi. Policët shqiptarë t'je vranë pa menduar se kështu po i ndimonin policisë barbare greke në mbylljen e ciklit të krimit ndaj këtij të riu shqiptarë. Po ata renegat të sahalëpirësit e Athinës e Beogradit në ATSH, që e cilësuan Flamur Pislin kriminel, akoma pa mësuar fatin e ti të zi, akoma pa pyetur nën e ti me fut të zezë e zemër të plasur, pra të gjithë këta çfar janë. Për çdo emigrant shqiptar që provon bikurrizin e vetë urrejtjen e përbuzjen e opinionit grek, ashtu dhe për mua si ishe emigrant gjatë 5 vjetëve dhe dëshmitari gjallë i sklavëris moderne në njën e Akropolit, përgjigja është fare e thjeshtë. Emigranti Flamur Pisli është viktima, e cila duke mos gjetur drejtësi mbrojtje ligjore në dy anë të kufirit, vendosi të vërë në vend të drejtë në ti, me ato mjete e atë formë që vetë institucionet, qeveri, policit, dhe ata që bën krim ndaj ti, ja sugjeruan, ose më saktë ja imponuan. Autorët e krimit janë radhë të parë policia greke, politika antihumane e mbarsur me urrejtje autoriteteve të Athinës, si dhe degzimet dhe kjorolepsi autoriteteve shqiptare pas zërave të sirenave të Egjeut. Ishte shkrimi autorit Kolet Straboini publikuar nga Forum Pikal në 5 qershor 1999. Një analizë interesante e arsyetuar dhe me kronologjin reale të ngjarjes trondice.